Acho que nas CTM que tu, as pessoas são de reforma no sistema de justiça por mobilidade sem respeito, de mbështetja për këtë, të mos jetë vetëm në publik. Është një draft kirurgikal që në rast se do të miratohet, dhe shpresoj që do të miratohet e të zbatohet me korrektësi, në rast parë do të shkëpuz Shqipërinë nga tranzicioni, nga smundjet në cilat vuan sistemi i drejtësisë, kryesisht korrupsioni, paaftësia dhe një lloj kulture korporatoriste që është zhvilluar së fundmi me intensitet lartë për shkak të rrezikut që parandihet për reformën në drejtësi. Dhe natyrisht ka një lajm pozitiv që për herë të parë një pjesë mirë të elitës në këtë vend, pavarësisht në rast se është në sistemin e drejtësisë